Sot, Edi Rama hoqi maskën dhe dëshmoi se është ai organizatori i akteve të ulta, provokuese dhe rrugaçeske në parlament. Se është ai që kontrollon dy rrugaç të cilët në çdo seancë shpifin dhe trillojnë ndaj zyrtarëve dhe personaliteteve të vendit, duke dëshmuar se çfarë përfaqëson realisht Zoti Rama. Partia Demokratike e ka patur dhe e ka të qartë se Erjon Braçi dhe Taulant Balla, si sharës profesionist, janë vetë se gjuaj e Edi Ramës dhe përfaqësues politikës të re, që nuk vlen më shumë se bilbilat dhe borit apo koprolalit e tyre në parlament. Por shqiptarët e kanë kuptuar tashmë që Zoti Rama nuk është vetë se një arkitekt i dështuar i politikës të re, por dhe autor mediokër i fjalorit më të ullët të politikës e shpifjeve.